process, as you propose. Megjithatë, është zhvilluar nga i regjim, kush do tjetë në historinë e tyre, ju keni ardhur në ditë vështira, dhe kjo është. Bashko njerëzit në sakrificën, në përpjekjet e tyre, për një jetë më të mirë, për besim dhe për kushtim ndaj Zotit, rrugës ti. Po vjetë zgjedhjeve, do vazhdojmë rrugën e njësur, e cila ishte e vështirë, por jo me këto vëshërsime. The meeting went in a very warm and understanding fashion, and he again mentioned the fact that the referendum would be on the agenda and would in actual fact be carried out, but that this would be up to the political parties and himself to decide when